Sara Hoxha dhe Ledjon Liqo bëhen prindër për herë të tretë. Sara Hoxha ka qenë shtatzan për herë të tretë, pas kësaj ajo priste një vajzë pas dy djemve. Donë se burimet të sigurta kanë zbuluar se pritjes i ka ardhur fundi. Si pas të njëtave burime, thuet se ditën e sotme, kolegët e Sarës dhe Ledjonit në ambientet e Top Channel kanë vendosur zbukurime, duke njoftuar ardhje në jetë të vajzës së tyre. Deri më tani nuk dihen detaje dhe nuk ka një konfirmim nga vetë çifti, as emri vajzës ende nuk është bërë publike, por dim të themi, urime.